Pas një pune intensive për më shumë se 12 muaj, një grup fëmijësh të qytetit të Durrësit finalizuan me sukses çeljen e një ekspozite me punimet e tyre vetjake. Të apasionuar pas pikturës, me mjaft mjeshtëri ata kanë realizuar jo vetëm nga një punim, por disa syresh duke e shëndërruar kështu Galerinë e Arteve Nikolet Vasia në oazin e ngjyrave të shumta. Falëmbështetjes së madhe dhe kujdesit të ofruar nga mësuesja e tyre në fushën e artit vizual, Aseli Isteri, fëmijët e grup moshave të ndryshme surprizuan të pranishmit në çeljen e kësaj ekspozite, falë seriozitetit, për kushtimit dhe pasionit jo më të fshehur tashmë. Në çeljen e kësaj ekspozite nuk munguan artëdashës në fusha të ndryshme, si edhe miq të shumë të bashkëmoshatarëve të autorëve të kësaj ekspozite. Teknikat e realizuara nga këta vogëlush, por të mëdhenjë në veprimtarinë e tyre, ishin nga më të ndryshmet. Punimet me laps ishin ato të cilat dominonin në të shumtën e rasteve, por kishte edhe punime në karbon apo akuarel, si edhe teknika mikse. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për artëdashësit për më shumë se 7 ditë.